që është qëllimi për ta bërë Shqipërinë një vend të dalluar mes vendeve më të mira të Europës dhe të botës, atëherë çdo shqiptar kontributin për veten do ta ndajë dhe me kontributin për këtë kauzë kolektive. Pra, ta ndërtojmë, ta ndërtojmë dhe ta bëjmë tonën një kauzë kolektive të përbashkët, një narrativ unifikuese që ta dinë të gjithë shqiptarët të vegjël apo të mëdhenj, kur ti pyesësh ti për çfarë jam shqiptar, ti për çfarë punon, për çfarë jeton, përveç vetvetes të flasin edhe për këtë narrativ historike kombëtare. Dhe ky summit ndaj ka një vlerë shumë të madhe, sepse i bashkon këto ëndrat dhe qëllimet individuale me një fill të përbashkët që është Shqipëria. Kjo mendoj unë është një detyrë jo vetëm e politikës apo e pak institucioneve, është një detyrë e të gjithëve. Së pari e botës akademike për shembull. Unë vetë jam shumë kritik ndaj faktit që ne kemi, edhe po e them shumë hapur, që ne kemi 2 akademi shqiptare. Një akademi të shkencave shqiptare në Kosovë dhe një në Shqipëri. Nuk na ndalon askush të kemi një botë akademike të përbashkët, një akademi të përbashkët. Dhe kur të bashkojmë, siç kemi gjuhën të përbashkët, kur të bashkojmë edhe historinë, përpjekjet akademike, universitetet tona, plotësuar pastaj edhe me punën e çdo institucioni sipas përgjegjësisë, mendoj që do arrim një pikë kur të gjithë shqiptarët në gjithë botën, në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, Malnezi, kudo ku jetojnë nëpër botë, të përsërisin të njëjtin tokë fjalësh për Shqipërinë. Të njëjtin ëndër për Shqipërinë, pra një narrativ kombëtare unifikuese. Kjo është ajo që i jep dimensionin e dytë dhe të tretë jetës tonë. Faleminderit. Faleminderit zoti Beleshi. Po. Pyetja e radhës. Ju lutem vetëm pyetjen dhe direkt kujt do t'ja drejtoni sepse po u zgjatëm me komente. Po. Po besoj do bëjmë dhe pak diskutim se ndryshe s'ka kuptim të ishim këtu. Sepse pyetjet ne para shumë e dimni në institucioneve raport me ne, institucionet nuk di çfarë. Vetëm afro mikrofonin, të lutem. Atëherë, unë jam Albandaci, jam antar i urdhit gazetarisë në Itali dhe kam 20 vjet kontribut në mediat shqiptare. Një ndër betejat më të rëndësishme të mia përmes studimeve, publikimeve dhe intervistave televizione ka qenë e drejta e votës e migrantëve. Dhe sot po flasim për një temë shumë të rëndësishme. Kam shumë kënaqësi që kam kryetarin e parlamentit edhe zotin Balla, i cili përfaqëson shumicën në parlament, por duhet t'i themi disa gjëra siç janë. Së pari na kanë dhënë një drejt kushtetuese që na takon dhe na e kanë dhënë me vonesë. Pra nuk është se është bërë nder. Dhe kjo ka munguar për shkak të vullnetit politik, që s'është arrit më përpara. Së dyti, është dhënë gjysmë të drejtës, sepse kushtetuta thotë që ne kemi drejt dhe të zgjedhim, jo vetëm zgjedhim. Dhe 180.000 vota këtë radhë nuk kanë prodhuar asnjë përfaqësim nga diaspora shqiptare. Dhe me këtë kod zgjedhor nuk mund të prodhoj. Me këtë kod zgjedhor nuk prodhon. Sepse o ka një mekanizëm që unë duhet jem në listat e hapura dhe do gjet gjithë shqiptarët e Italisë që janë në qarkun tim, ose duhet jem në listat e mbyllura të Partisë Socialiste dhe s'u jap llogari fare këtyre momentin që u bëm deputet, ose i Partisë Demokratike. Dhe ka plot formula, zoti Balla e di shumë mirë, formula italisë është që duhet zonë elektorale për emigrantët, pra që të prodhojnë mandatin e tyre, deputetin e tyre. Ne s'kemi nevojë për deputet që rrin kafe në blok dhe s'ka pasur kur përjetësime emigranti dhe s'ka lidhje fare me botën e emigrantëve, por ne duam emigrantë cilët japin llogari në zonat ku banojnë. E qartë. Dhe deputetet janë shumë të rëndësishëm. Ne kemi një shërbim diplomatik shumë të mirë. Edhe në shërbimin diplomatik, unë besoj që Shqipëria ka mundësinë e artë që shumica e diplomatëve i ka në diasporë pa pagesë. Edhe duhet integrohen fizikisht, jo vetëm me formula në shërbimin diplomatik. Këto të mirë arsimuarit, këto që janë pjesë e rëndësishme e Shqipërisë jashtë, a ka mundësi të jetë pjesë faktike e ndërtimit të shtetit të Shqipërisë. E qartë. Kam dhe një pyetje për kryetarin e Parlamentit të Maqedonisë. Me që unë jam gati për e vogël, jo gati për e madh. Para 3 vjetësh, zoti kryetar, sepse diaspora shqetësohet dhe për shqiptarët Maqedoninë, nuk shqetësohet dhe për Tiranës. Erdha me makinë nga Rumania, Bullgari, kufi me Maqedoninë.
dhe po na vononin kot për një flet që quhet siguracion fletevar. Nuk me them për asnjë tip, por është një rast që besoj ka rastët tjerë. I them flet anglisht, jo. Flet italisht, jo. Zoti Balla i thash e dit. Flet rumanisht, jo. Atëherë tash ti e ke detyruar të fol shqip me mua. Dhe përfundimisht unë nuk arrita më marrë vesh me të, na vonoi 2 orë, sepse unë nuk e kuptoja që ai po më thoshte që u do të bëj fletët e verë në hyn Maqedoni. Kemi kalu ka kufirin e Maqedonisë, e kemi ardhur deri në për të parë. Ideja ime ishte që të shifsha tabela shqip. Nuk kam pa asnjë lloj tabele shqip, asnjë lloj rrugë desa kam marrë di për të parë. Okej. Alban, faleminderit për pyetjen. Pyetjen e parë po ja drejtoj zotit Balla nëse ka një koment dhe më pas zotit Gashi. Një mikrofon. Ku të kesh dëshirë? Mund edhe aty nga podiumi, po. Sa i përket çështjes reformës zgjedhore që ju thoni, jeni mirëpritur të vini në kuvend ku bëhen diskutimet për reformën zgjedhore. Ju keni kandiduar vetë, mos gaboj, dhe e dini që të zgjidhesh duhet që të votohesh. Partia Socialiste, cilën kam nderin ta përfaqësoj, kishte përfaqësues nga diaspora dhe në listat e mbyllura dhe në listat e hapura. Dhe donim të ishim të sigurt që të kishim kuvend përfaqësues diasporës dhe kemi. Bujar Rexha për shembull, në listën e Shkodrës, ishte në listën e mbyllur, pasi kaloi një pjesë të mirë të jetës së tij në Michigan, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, u rikthye. Dhe po përsëri në listën e Shkodrës, me që fillove nga Koka, nga kreu nga Shkodra, edhe me përzbritur poshtë, kishim edhe një profesoresh e cila ishte në listën e hapur, natyrshëm nuk u zgjodh dot, por e tillë është gara, e tillë është betejë elektorale. Megjithatë, ju përmendët tu modelin e Italisë, unë nuk jam partizan. Besoj që më dini mirë, nuk bëj pjesë nga ata që t'ju bëj qefin ju këtu dhe t'ju them që shiko se modeli i Italisë. Tani modeli i Italisë është më i keqi, i mundshëm. Sepse nuk mund ta përfaqësojnë diasporën vetëm 5 deputet italian në një parlament me 600 anëtar. Për mendimin tim është e pandershme. Ndërkohë që unë mendoj që të 140 deputetët e Kuvendit të Shqipërisë kanë brenda tyre, unë e kam këtu diku ke pjesë e zemrës, votat që më ka dhënë diaspora. Kështu që faleminderit. Faleminderit zoti Balla. Zoti Gashi, po. Ju lutem nga vendi, vetëm afro mikrofonin. Do mundohem, faleminderit për pyetjen. Ju ngritet një çështje që është shumë komplekse dhe në këtë auditor dhe në këtë kohë është rëndë të shpjegohet një çështje komplekse në një kohë të shkurtë dhe në një mënyrë të thjeshtë. Vetëm disa momente po i hap që të mund të vim deri te arsyeja pse çështja është komplekse. Natyrisht shqetësimin që ju e keni hasur, ne shqiptarët e Maqedonisë jetojmë atë shqetësim çdo ditë. Dhe në vitin 91, kur Maqedonia u bë e pavarur, ajo u themelua si një shtet i kombit Maqedonas. Dhe shqiptarët në kushtetutën e parë ishin vetëm një pakicë kombëtare. Në vitin 2001 u bë një luftë dhe u arrit marrëveshja e Ohrit, në të cilën me një amandament kushtetues u vendos një formulim për gjuhën shqipe, i cili e lë përdorimin e gjuhës shqipe me ambiguitete. Dhe prandaj sot kemi plot çështje të hapura, kemi protestat të studentëve, kemi plot shqetësime në arealin shqiptar për shkak se nuk arrin ta kuptojnë saktësisht kompleksitetin e përdorimit të gjuhës shqipe në Maqedoninë e Veriut. Ky është një shqetësim shumë i madh i shqiptarëve të Maqedonisë. Gjithë partitë politike, gjithë shqiptarët synojnë rreth barazisë gjyqësore në vend, por fatkeqësisht edhe me kushtetutë, edhe me ligjet ekzistuese,
kjo barazi gjukësore nuk është de jure, nuk është institucionalizuar në kushtetut edhe me ligje. Kemi një amandament kushtetues i cili ka një formulim me ambiguitete, si që thash, kemi një ligj që quhet për ligji për përdorimin e gjuhëve, dhe në klapa vetëm thuhet shqipe, dhe prandaj janë gjitha këto probleme. Ajo që unë mendoj se duhet ta bëjmë, duhet ta themi qartë dhe në mënyrë shumë të sinqertë se cili është problemi sakt. Mendoj se është bërë një gabim në të kaluarën kur është shpallur Shqipja zyrtare dhe barabart me Maqedonishtën, dhe tash kur njerëzit hasin në probleme, nuk e kuptojnë pse ndodh ky problem. Mendoj se mënyra më e mirë që të përballemi me një problem, e ta zgjidhim, është t'i themi gjërat ashtu siç janë. Pa i thënë ashtu siç janë, nuk mund t'i zgjidhim. Dhe unë jam i tharë i qasjes të sinqertë ndaj qytetarëve, dhe mendoj se, dhe jam i bindur që çdo shqiptar në Maqedoni ka synim që një ditë Shqipja të jetë gjuhë e barabartë me gjuhën maqedonase në vendin tonë. Faleminderit zoti Gashi. Zonja e cila e ka ngritur dorën në rreshtin e parë, ju lutem. Zonja këtu. Vajza, okay. Më ndihmoni dhe me një mikrofon tjetër në rreshtin e parë. Po, përshëndetje. Unë jam Eva Baçi, vi nga Bologna. Kam ikur që studente 27. Të lutem dhe një herë emrin? Eva Baçi. Eva, nga Bologna. Bologna, mrekulli. Jetoj për 27 vitesh në Bolognë. Kam ikur që studente, pastaj mbarova dhe ngel atje. Dëshira e madhe, dëshira për të kthyer në Shqipëri është shumë e madhe. Ndaj dhe marrim pjesë në përsamite, sepse presim gjithmonë një dritare të hapur nga toka mëm për të kthyer, që të futemi, të na hapi derën. Atëre, trama e këtij samiti është shkruar shumë bukur. Si ai regjizori që shkruan tramën shumë të bukur, dëgjojmë narrativa, po mungojnë aktorët kryesorë që është diaspora. Ky është samiti diasporës. Dhe mendoj se përveç hapjes, që fjala detyrimisht duhet u jepet ministrave, kryeministrit, presidentit, aktorët kryesorë jemi ne. Unë kam shkruar dhe personalisht për të folur, doja që të bëja një diskutim, dhe nuk më dha drejta e fjalës. Kështu që duhet i mbarojmë këto filmat e bukur, që ne vetëm dëgjojmë, po ne aktorët kryesor nuk kemi të drejtën e fjalës. Kjo është njëra. Si puna ime që kemi, unë kam mbaruar 3 fakultete në Bolognë, kam 2 specializime, si unë dhe shumë të tjerë këtu që vim nga Bologna. Po. Kemi kërkuar shumë herë dhe kontakte të hymë, të japim kontributin tonë, sepse unë punoj 14 orë në ditë në kuesturën e Bolognës, në shërbim të një shteti të huaj, po unë mund të bëj dhe 20 orë, po për vendin tim, dhe jam në vendin tim. Sepse kam investuar unë për përgatitjen time. Nuk ka investuar Shqipëria. Kjo është gjë e parë. Atere, jo, kjo u bë e dyta, Eva, po që t'i japim radhën edhe të tjerëve, do të ftoja me zemër që t'i lëm kohë të gjithë dhe për nga një pyetje. Pero unë nuk kam vend ku të flas. Eko pse me shumë kënaqësi. Absolutisht, patjetër. Për ndryshe ne ngelemi vetëm numra. Unë nuk bëj biletën të vi që andej këtu për të qenë thjesht një numër që mora pjesë. Nuk funksionon kështu. Unë kam ngel shumë keq dje kur u dhan çmimet. Në krahun tim, ndoshta nuk e njihni, është një nga imprenditorët shqiptar që jep punë 350 familjeve dhe ju nuk dhat një premio. Është një person që është bërë vetëm, e ka filluar nga zero, Astrid Poti. Dhe nuk pash të pak të ti përmënde emri. Ju jeni largë realitetit, flas për politikanët, jeni largë realitetit, ju nuk jeni afër me ne. Zotrin do marrë unë përsi për të aftojnë program për historinë e ti suksesit. Shiko, ai nuk ka nevojë të jetë i njëjtur sepse realitetin ne ku jetojmë, ne dim kush na përfaqësojnë, ne dim kush është në shërbim të komunitetit, ne dim atë që bën secili prej nesh, po jemi pa përkraje. Dhe ku nuk të përkrash shteti yt, kur ti nuk jep kontributin në shtetin tënd. Unë për Italinë jam më e përgatitura, po jam thjesht një huaj, dhe pse jetoj 27 vite andej, dhe pse kam cittadinancën.
nuk ka punë, ne duam të kthehemi në vendin tonë. Dhe këto panelet e ndara nuk janë mirë. Ku ishim atje të gjithë secili, gjithë ne aktorët që jemi kryesorët, duhet të flasim, të sjellim problemet, në qoftë se duam konfronto. Jo që unë vi këtu, vetëm dëgjoj politikanët. Narrativa është shumë e bukur, po ju nuk e keni idenë çfarë do të thotë sakrifica, çfarë do të thotë të mbarosh shkollën andej, ku ne kemi punuar 14 orë ditë dhe gjithë natë venim në biblioteka duke studiuar, pasi për krahje dhe pasi ndim. Hapni dyert, sepse Shqipërisë nuk i mungon truri. Keni mbyllur dyert të gjithë personave që janë të përgatitur. Eva, Kaq kisha. falenderoj shumë për fjalën tënde. Shumë gjëra të tjera, po të Falenderoj. vjen mundësia, unë diskutimin e kisha përgatitur. Zoti Daolan Balla, je i pari që je larg, shumë larg realitetit. Votën mund ta kalosh dhe 4 vjet të tjera, po në histori duhet të kesh një emër, sepse jemi të gjithë vetëm di pasazho në këtë botë. Okej, duhet të lëm një emër. Jo vetëm të vjedhni edhe të siguroni njerëzit tuaj. E dashur, po. Ju lutem, kërkesa, ju lutem, zotri, do ju ftoja që të gjithëve, e kuptoj që ky është paneli parë dhe është paneli që do të hapte summitin për bisedë. Po do ju ftoja që të gjithëve që të qëndrojmë tek tema e diskutimit. Pyetjet që keni, komentet dhe shqetësimet tuaja, jam shumë i bindur që një pjesë të madhe i kanë dëgjuar, se janë pjesë e politikës ju kanë takuar, por e rëndësishme është që të bëni pyetje konkrete dhe të përfshini të gjithë panelistët. Po, kush e kishte radhën? A mund të flas unë lutem? Po, Sonja. Emrin